Institutul Statistikave ka njoftuar se procesi i censit të popullsisë dhe banesave të këtij viti ka përfunduar, Instat po vazhdon punën për verifikimin në teren të statusit të banesave dhe refuzimeve deri në datën 24 nëntor. Për vlerësimin dhe cilësinë e procesit dhe mbulimin, prej datës 20 nëntor, 20 tetor të këtij viti, Instat do të organizojë anketën pas censit sipas rekomandimeve të kombeve të bashkuara dhe Bashkimit Evropian në 100 zona numërimi të shpërndara në gjithë territorin e vendit. Ky proces do të angazhojë 100 anketues dhe 25 kontrollorë, të cilët do të trokasin përsëri në dyert e qytetit. Në zonat e përzgjedhura, Instat u ka bërë thirrje qytetarëve të lehtësojnë punën e stafit. Grumbullimi i të dhënave nisi më datën 18 shtator të këtij viti dhe fillimisht ishte parashikuar të zgjasë 6 javë për të përfunduar në fund të tetorit, por duket se koha fillestare nuk ka qenë mjaftueshme duke bërë që procesi të zgjatet deri më 15 nëntor. Censi i popullsisë së banesave të këtij viti do të jetë censi i 12, që kur Shqipëria u shpall shteti i pavarur në vitin 1912, ku censi i parë u kryen në vitin 1923, që prej censit të vitit 1989, metodologjia e tij ka ndjekur gjithnjë më shumë rekomandime ndërkombëtare për kryerjen e censit.